Na ndihmoni të sqarojmë disa gjëra. Kemi dy projekte të ishullit të Sazanit dhe në Bregdet. Nuk kemi dy projekte, kemi dy vend zhvillimi. Po, po, përplasë. Jo, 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 sepse fjalët sot janë të rëndësishme. Kemi dy vend ndodhje. Në Bregdet, projekti është anuluar, apo është pezulluar? Jo. Po si dreqin flas e flas e flas. Po, por ju thatë në fillim kemi regjistrimin, a e keni regjistrimin? Po, që është anuluar. Ju keni regjistrimin, unë kam Alzheimer. Po? Jo. Unë jam këtu, unë po flas, e thatë në fillim, e thatë në fillim, që është anuluar, nuk thashë asnjëherë është anuluar asgjë, nuk është anuluar sepse nuk ka pasur kurrë një projekt për t'u anuluar. Mirë, jo, jo, nuk është në rregull, sepse vini këtu me kokën të mbushur plot me gënjeshtrat që ju kanë bllokuar trurin dhe asgjë nuk ju kalon përmes ty. Jo, jo, trurin e kam shumë në rregull. Uh, jo, jo, ju tha që është anuluar. Jo, jo, trurin e keni në rregull. Problemi është sa i hapur është ai për faktet. Ju tha në fillim Jo, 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 nuk është në rregull. Nuk është në në rregull, nuk e pranoj. Nuk është në rregull. Kemi të tjerë këtu dhe më duhet më thonë, në qoftë se të gjithë thonë që e kam thënë në fillim që ne kemi anuluar pro, projektin, atëherë kemi një problem. Na duhet që të shohim regjistrimin. Jo, nuk vazhdoj. Nuk mund të vazhdoj.